le si të themi se të gjithë 7 miliard njerëz mbledhen në një platformë të madhe. Një metër e lartë dhe bëjmë këtë kërcim kolektiv në mënyrë simultane ose si të gjithë për një çast. Çka do të ndodhte? Ky kërcim do të krijonte një energji mjaft të madhe. Një pjesë të cili do të kthehej prapë te çdo person përmes mbathjeve të tyre. Dhe pjesa tjetër do të shpërndahej në mjedisin përreth me pasoja interesante. Filimisht do të dëgjojë një zhurmë shumë të madhe, rreth 200 decibel. E me një zë të një duar trokitje, vetë shumë shumë më e zëshme. Kurse 200 decibel do të shkaktonte vdekjen e të gjithëve. Le të themi se ti ishe mjaft me fat dhe i shpëtove vdekjes, por rezultati kërcimit jep edhe një pasojë tjetër. Sa që toka siel një tsunami 30 metra të lartë dhe disa tërmete me shkallë prej 4 deri 8 rikhter. Pra, do të ishe mjaft me fat po të shpëtoj e sërish. Faleminderit për shikimin e kësaj video dhe bani subscribe kanalin për më tepër video interesante.